Po vlerësoj njerëzit me radhë dhe radha e secili do vi, sepse bota sillet rreth gjithçka je dhe e vërteta nuk rri kur e fshehur. Kur të vi momenti, nuk do të flas më, nuk do të hakmerrem me ulerima. Mjafton vetëm një e vërtet, një vendim imi dhe çdo mask bie vetvetiu. Prandaj po hesht, jo sepse s'kuptoj, por sepse po pres që secili të tregoj vetveten. Dhe kur të vije radha ime, do flas pak, por do flas drejt, sepse ky person jam unë, i drejt për drejt. Gjithmonë Kapoleo.